Përshëndetje miq, mirë se erdhët. Në vitin e sotme do të flasim rreth gabimeve më të zakonshme që lidhen me përkujdesin e lëkurës. Në javën e shkuar ju kam dhënë disa nga këshillat më të rëndësishme që lidhen me përkujdesin e lëkurës, prandaj nëse nuk e keni parë atë video, pasi të përfundoni me këtë, mund shkoni dhe ta shikoni. Për sa i përket gabimeve që ne bëjmë lidhur me skincare-in, këto janë nga më të ndryshmet dhe gabimi i parë që duhet të përmend lidhet me aplikimin e tonerit. Toneri është një produkt i cili përdoret zakonisht pas pastrimit të fytyrës dhe përdoret për të krijuar kështu edhe shtresën e parë të hidratimit të lëkurës. Megjithatë, shumë shpesh ajo që bëjmë është që marrim një nga këto pambushjet e bardha dhe bëjmë aplikimin e tonerit me to, duke bërë kështu edhe eliminimin e disa nga papastërtive të cilët mbeten në lëkurë edhe pas larjes së lëkurës. Kjo nuk është diçka e zakonshme, sepse kjo tregon që nuk është larë fytyra siç duhet dhe duhet bëjmë larjen e fytyrës siç duhet me anë të teknikës së pastrimit të dyfisht. Për sa i përket aplikimit të tonerit, toneri nuk ka nevojë të aplikohet me një pambuk, por mund marrim thjesht disa pika në dorë dhe e aplikojmë direkte në fytyrë, pa patur nevojë që të përdorim pra këto pambuqe, duke krijuar kështu edhe mbetje. Për sa i përket një gabimi tjetër që ne bëjmë, është edhe vendosja e produkteve. Për sa i përket vendosjes së produkteve, ekziston diçka e quajtur memoria e muskujve dhe ne jemi të prirur të vendosim produktet në të njëjtat zona. Pra kryesisht thjesht në zonën e ballit, pak tek hunda dhe faqet, pak në mjekët, duke shmangur disa nga zonat më të rëndësishme që lidhen edhe me fytyrën, siç është zona këtu, që është linja e flokëve dhe gjithashtu pjesa e nofullës, pjesa anësore e qafës dhe gjithashtu edhe pjesa e dekoltes. Është e rëndësishme që të shtrijmë përdorimin e produkteve në gjithë këto zona në mënyrë që përkujdesja e lëkurës të jetë edhe më tepër efektive. Prandaj herën tjetër, kur do të aplikoni produktet e skincare-it, jeni pak më të vëmendshëm lidhur me pozicionin ku po i vendosni këto produkte. Higjiena e gjumit është një nga ato gabime për të cilën duhet të flasim. Është e rëndësishme të bëhet ndërrimi i çarçafëve shumë shpesh dhe gjithashtu i jastëkut, sepse do të kemi edhe grumbullimin e papastërtive, qoftë nga flokët apo nga fytyra, por gjithashtu kjo do të përkthehet edhe me rritje të baktereve. Dhe kjo rritje e baktereve do të ndikojë negativisht për sa i përket edhe përkujdesit ton të lëkurës, veçanërisht nëse keni një lëkurë e cila është e prirur për akne. Prandaj është e rëndësishme, siç e thash, të bëni edhe ndërimin e çarçafëve dhe të jastikut shumë shpesh. Për sa i përket një gabimi tjetër, i cili është më i zakonshëm, është shtypja e puçrave. E kemi thënë dhe më përpara, nuk duhet të shtypim puçrat, megjithatë kjo shpesh herë është edhe tunduese. Por ajo që mund bëjmë është përdorim të spot treatment, të cilët janë edhe produkte që bëjnë edhe eliminimin e shpejtë të puçrave. Zakonisht janë produkte me acid salicilik, të cilët do të tikojnë tek puçrat dhe mund bëjnë eliminimin e tyre edhe brenda 24 orëve. Një shembull i tillë do të ishte edhe një produkt të cilin do ta vendos në ekran, nga Garnieri, të cilën mund ta gjeni edhe tek dyqanet tona, i cili do t'ju ndihmojnë në eliminimin e shpejtë të puçrave. Po flas për këto puçra të cilët janë momentale dhe janë thjesht një puçër tek, nuk e kam fjalën për përdorimin e produkteve të tilla tek aknet, sepse nëse keni akne, sigurisht që duhet edhe një trajtim i specializuar dhe një konsult patjetër me mjekën dermatologe. Një gabim tjetër që duhet përmendim, i cili lidhet edhe me shfaqjen e puçrave, do të ishte edhe pastrimi i furçave të make-upit. Nuk duhet të neglizhojmë pastrimin e tyre, sepse mos pastrimi i tyre do të na bëjë edhe rritjen e baktereve dhe aplikimi i produkteve me të njëjtën furçë disa herë do të ndikojë negativisht në lëkurë. Për shembull, nëse do të përdorim një furçë për fondatinën, nuk mundemi që këtë furçë ta përdorim edhe nesër dhe pas nesër pa e pastruar më përpara, sepse ndërkohë kemi dhe rritjen e baktereve në këtë furçë dhe lëkura jonë do të ndikohet negativisht nga kjo papastërti që krijohet. Përveç pastrimit të furçave të make-upit, nuk duhet të neglizhojmë edhe pastrimin e celularit, duke qenë se celulari është një nga ato objekte që tashmë po na shoqëron kudo, kur ham bukë, kur flen gjumë dhe kemi me vete. Dhe duke mos e pastruar apo veçanërisht duke mos e disinfektuar, do të ndikohet edhe lëkura jonë, sepse për shembull ndodh që shumë prej nesh e mbajnë telefonin edhe në darkë teksa flen gjumë dhe do të jetë edhe në shtrat dhe kjo do të ndikojë qoftë në higjienën e shtratit, por qoftë edhe në higjienën e lëkurës sonë. Prandaj është e rëndësishme që her pas here të bëni edhe disinfektimin e celularit. Një nga gabimet më të zakonshme që lidhet drejt për drejt me skincare-in është dhe eksfolimi. Eksfolimi është procesi
i eliminimit të qelizave të vdekura nga lëkura nëpërmjet produkteve, qoftë të cilët do të bëjnë eksfolimin fizik apo qoftë edhe eksfolimin kimik me anë të ingredientëve siç janë AHA, BHA apo PHA. Përsa i përket eksfolimit, është e rëndësishme që eksfolimi të bëhet maksimumi 2 herë në javë dhe nuk duhet të kaluar pra eksfolimi, nuk duhet bërë çdo ditë dhe jo më tepër se 2 herë në javë. Gjithashtu, edhe nuk duhet lënë pas dore, sepse kjo të shfaqi edhe disa problematika në lëkurë, të cilët na bën lëkurën të mos duket aq e freskët sa ne do të dëshironim. Prandaj mos harroni të bëni eksfolimin e fytyrës 2 herë në javë. Një tjetër gabim i cili lidhet me produkte do të ishte edhe përdorimi i produkteve të cilët nuk janë për tipin ton të lëkurës. Është e rëndësishme të njihni tipin e lëkurës dhe të përdorni ato produkte që juve ju përshtaten më së miri. Për shembull, nëse keni një lëkurë sensitive, nuk do doni të përdorni produkte të përgjithshme, por duhet të zgjidhni produkte të cilët eliminojnë ingredientë që janë alkooli apo fragranca, sepse këto janë zakonisht edhe shkaktari kryesor i sensitivitetit. Gjithashtu është e rëndësishme për shembull që për një lëkurë të yndyrshme të zgjidhni produkte të cilët nuk kanë edhe përqindje të lartë të vajrave, por fokusohen më tepër tek hidratimi i lëkurës. Ndërkohë që nga ana tjetër, nëse do të keni një lëkurë të thatë, patjetër do dëshironi që të keni produkte të cilët kanë edhe përqindje të vajrave, të cilët do ta ndihmonin lëkurën dhe do ta bënin atë të dukej më rrezollice. Përveç përdorimit të produkteve të cilët nuk janë për tipin tuaj të lëkurës, një gabim tjetër që mund të jeni duke bërë lidhet edhe me përdorimin e të njëjtit peshqir si për fytyrën ashtu dhe për duart. Lidhe me përdorimin e të njëjtit peshqir si për fytyrën dhe për duart, kjo duhet shmangur për vetë faktin se duart i lajm disa herë në ditë dhe mund ta përdorin edhe pjesëtarët e familjes. Ndërkohë që është e rëndësishme të zgjedhim një peshqir i cili është specifikisht vetëm për ne dhe e përdorim vetëm ne pra kur lajm fytyrën, sepse peshqirët e duarve zakonisht qëndrojnë në gjendje të njohur, duke krijuar kështu një ambient i cili favorizon edhe rritjen e baktereve. Prandaj duhet bëni edhe këtë ndarjen e peshqirëve të cilën ju përdorni. Gabimi i radhës të cilin dua të përmend lidhet edhe me ndjekjen e trendeve. Sigurisht që sot në rrjetet e ndryshme sociale po shohim trende nga më të ndryshme që lidhen me produkte, megjithatë ajo që është e rëndësishme është të fokusoheni tek ingredientët dhe veçanërisht siç e thash më lart tek tipi juaj i lëkurës. Pra, nëse një produkt është në trend, nuk do të thotë që ky produkt është i mirë për ju, por duhet shikoni nëse ka ato ingredientë të cilët janë të rëndësishëm për ju. Në këtë mënyrë do të shmangni dhe blerjen e produkteve të cilët nuk do t'i japin asnjë benefit lëkurës suaj. Një tjetër gabim që duhet të përmend lidhet me përdorimin e ujit të nxehtë. Shumë shpesh kemi këtë tendencën e përdorimit të një uji i cili është shumë i nxehtë për sa i përket pastrimit të fytyrës, por duhet të përpiqemi të përdorim një ujë i cili është i vakët ose dhe i ftohtë, sepse përdorimi i një uji të nxehtë mund të shkaktojë djegje, por nga ana tjetër do të na shkaktojë edhe tharje të lëkurës. Prandaj duhet të shmangni edhe ujin shumë të nxehtë në lëkurë. Gabimi i fundit që dua të përmend lidhet dhe me aplikimin e produkteve të skincare-it pas dushit. Shumë shpesh ndodh që pas dushit të thajmë flokët dhe më pas të bëjmë edhe aplikimin e skincare. Prandaj këtu dua të vë theksin tek fakti që produktet duhen aplikuar më një herë pasi dalim nga dushi dhe tharjen e flokëve mund ta bëjmë më pas. Gjithashtu është e rëndësishme që të shmangim edhe rënien e produkteve që përdorim tek flokët në fytyrë, sepse kjo mund të ndikojë negativisht për sa i përket edhe pamjes së lëkurës sonë. Këto pra janë edhe disa nga gabimet më të zakonshme që lidhen me përkujdesjen e lëkurës. Sigurisht nëse keni ndonjë pyetje apo sugjerime dhe videove të ndryshme, mund më shkruani në seksionin e komenteve poshtë, por gjithashtu mund më shkruani edhe në Instagram. Nëse kjo video ju pëlqeu, unë juftoj t'i bëni like videos. Nëse akoma nuk keni bërë subscribe që mos humbisni asnjë nga videot e ardhshme, juftoj të bëni subscribe. Unë uroj që kjo video t'ju ketë pëlqyer dhe deri në videon e ardhshme unë uroj që t'jeni gjithë mirë. Paqim!